Mirë mërë ma shikus të ndëruar, jemi në emisionin Zëri Politik, ku sonte do të biseduam lidhe me organizimin e protestet që është paraparë për ditën e nesme. Por të biseduar për këtë temë, ne kemi tëftuar organizatorin e protestet, zotin Azmi Heridini, mirë mërë ma zotin Heridini dhe mirë serdhët. Po ashtu në këtë emision kemi tëftuar edhe profesorin zotri Ibrahim Kadriu, njëherët edhe kreatari referendumin 1-2 marsit, mirë mërë ma dhe mirë serdhët zotin Kadriu. Po ashtu kemi Gazmend Arifi nga Qendra Europiane e Luginës dhe Belzim Kamberi, Këshilli për të Drejtet e Njerëzit, mirë mbrëmë dhe miserët, misafirët të nderuar. Shikues të nderuar, gjatë këtij emisioni që do të flasim lidhe me organizimin e protestës që është paralajmëruar për ditën e nesme në orën 11. Zotë Heridini, po fillojmë pa humbur kohë me ju, a janë bërë të gjitha paraprgatitjet për ditën e nesme ashtu siç keni paralajmëruar? Organizata veteranëve të luftës në bashkëpunim me shoqatat organizatat jashtëqeveritare ka rritë të përgatitet për nesër për dalë në protesta gjithë popullore. Kështu që jemi gati për nesër të dalim dhe të protestojmë kundër diskriminimit qeverisë Serbisë, si dhe pushtetit lokal i cili është duke na injoru dhe kështë përdorën në çdo sferë të jetës. Mirë, atëre, zoti Kadriu, ju jeni njohës edhe i situatave të ndryshme që ka kalu Lugina Preshevës në këtë periudhë të gjatë, po ashtu jeni edhe një ndër kryetar i referendumit që është mbajt 1-2 mars. Qëfar do thotë organizimi i kësoj proteste në këtë kohë ku jemi në shekullin 21 dhe Lugina Preshevës ka planifiku të bëjë protesta kundër diskriminimit, kundër kësoj qeverisë lokale që po e keqë përdor votën e poplit gjithdo ditë? Të është paka shumë mund të them se situata politike është disfavorshme për shqiptartë në momentin kur po organizuat kjo protest për shkak edhe azilantëve të shumë që kalojnë në përket tregë, por edhe shumë faktor tjerë që ndikojnë për momentin janë në një mënyrë apo tjetër në disfavor, po protesta është e nevojshme edhe është dashtë të organizohen proteste, sepse qyshecik edhe kryetari OLS janë organizu për para, por këto vitet e fundit, sa di unë 50 e fundit, ka pushu e bësh në këtë periull të 5 vjetorit të protestës së fundit, ka ndodhë gjera jashtëzakonisht të këqija për diskriminimin e shqiptarëve në këto troje etnike. Për shembull, këtu u burgosën 7 ish luftetar të Bujanocit me dënim mbi 75 vjetë. Këtu po ashtu u burgosën edhe 10 apo 11 ish luftetar dhe u dënuan mbi 100 e sa vite për fat keq, po edhe u liruan, po po thon këto kushtimisht për të pa fajshëm, po ta shtruat pyetja, a vetëm këto kanë ndodhur? Sigurisht se ka pas arrestime, burgosje, keqtrajtime mbi të gjitha pushteti qendror, po mendoj qeveria e Serbisë, e zhveshi komunën e Preshevës nga ingjerencat, kështu që komuna u shëndru në një mënyrë si bashkësit lokale, si Miratoca, Zhunica, Rovica e tjera. Qëllimi i Serbisë është
që ta vështërsoj jetën e shqiptarë, sa ma kesh për shqiptarët, ma mi për Serbinë, dhe normal, shqiptarët do të ikin. Prandaj, janë kriju e kushtet shumë, ma herët për me organizu e protesta, por këto parti tona deri tash nuk kanë pas sens edhe nuk kanë dosht me qenë bartës të aty në proteste, pra ndaj ka arder të kjo që ovëleja me organizata tjera shëqërore, jo politike, të organizojnë këtë protest. Pra ndaj... Mirë, atërë do të flasim në vazhdim, zëtë Arifi, Qendra Europiane Luginës, shoqata juaj, e kam bështet organizimin e kësaj proteste dhe mund të thuni se a është vërtet koha që duhet protestohet, duhet ngrit zërin në këtë kohë ku jemi, në këtë shekull, ku me të vërtet qendra tjera, shtetet tjera mendojnë ndryshe, ne ende kërkojnë të drejtët tona. Unë uroj organizatorin për hapin që e ka marrë, ne kemë bashkëpunu, ka 3 javë, 4 javë, nuk kemi vetë në të nga qemi këtu, ne më ndoshta 10-20 pjesë e njerëzve që në kyç në organizimin e ose në kyçën e organizimit që e kanë ndërmarr hapin OVL-ja, duke u nisë se shqiptarët e Luginës nuk gëzojnë asnjë të drejtë elementare të jetesës, se dhe mungesa këtyre të drejtave, pra mungesa e trajtimit si qytetar të barabartë, mungesa lirive etësore, diskriminimin në punësim, mungesën shkollimin e lartë, në gjuhën shqipe dhe shumë defekte tjera dhe që hasim në veshin e shortë, çuditërisht janë totalisht pazëshëm subjektet politike të gjitha nga i pari të gjitha ta që ka janë në pozitë dhe në opozitë, në krainën e Prishevës është shumë e arsyshme një organizim, një nismë që e ka marë në këtë rast OVL-ja me të gjithë shoqëritë civile, shumë intelektual, shumë simpatizus antartë edhe të partive, subjektev politikë, se nuk është defekti të antarësimi. Njësë ka nikë në për subjekte politike, për halët e veta, për kyqen në pluralizm e gjitha tjerat, defekti është të njërës ullheq të subjekte politike të cilat e kam parcializu, familiarizu edhe qka jo për nevojat veta personale, tu i ka saj komtarës. Besoj se kemi gjithë kjartë se armja popojve është në Bashkinë Evropiane. Ne jetojmë më një trev ku sot është e pranushme edhe faktori ndërkombëtar, duke i falemderu për të keqë them, subjektet politike, gjendja është kaotike në regionin, në krainën e Prishevës. E uroj organizatorin dhe mendoj se ka bo një apë jashtë zakonisht dukshëm për momentin. Zëti Kamberi, ju jeni njohës i situatës aktuale politike, jeni aktiv, odhesni me këshilin vë drejtë njerit, më ndonë se jam pjekur gjitha kushtet për një protest, jotë një, po ndoshta protestat vazhdushme, që deri sa shqiptarët e Luginës Prishevës të gëzojnë të drejtët, duke u nisën nga niveli qendror, po ashtu edhe ai lokal. Mendoj që protesta është e vonuar. Është e vonuar sepse realisht protestën nuk e kanë iniciuar dhe nuk e kanë organizuar atyre që ndoshta më shumëti ju ka takuar të organizojnë, ata që kanë më shumë që merren me politikën e përditshme. Po për fat të mirë, do thotë, në këtë rast organizata e veteranëve të luftës e kanë ndërmarrë këtë hap, të cilin realisht është dashur ta ndërmarrin, domethënë subjekte, struktura ndryshme, të cilët realisht merren më shumë me politikën ditore, sepse kjo nuk është edhe mandati i përditshëm i organizatave të veteranëve të luftës që kryesisht merret faktikisht me çështjen e familjeve të dëshmorëve, me një kategori të caktuar, por mendoj që ajo që është më rëndësishme të kuptohet që çdo organizatë jo qeveritare natyrisht duhet të ketë edhe qasje për fenomenet e dukurisë shoqërore në shoqëri që po ndodhin. Unë mendoj që është gabim për të kategorizuar shoqatat duke i thënë se jo nuk mund të merrni me politikë, nuk merrni me çështjet e përditshme. Sepse kjo situatë nuk i takon vetëm të zgjedhurve. Sa atëre duhet i lënë vetëm ata të jetojnë këtu. Edhe jo që të veprojnë dhe ne jetojmë edhe ne të qerët këtu, jo vetëm ata që jenë zgjedhur. Por ato që duhet të thamë është që nëse e shifni është që e tha dhe Zoti Kadriu pak më herët është që në 5 vitet e fundit
Po më mendoj që edhe më lakë se 5 ditë të fundit. Mendoj që problemi këtë që është që nga qështja e asaj që quhet marrëveshje kundëshurit. Prej asaj kohë ka filluar degradimi, do thot, i vazhdushëm. Ndonë se është kriju për shtypja që procesi po merë kaje pozitive, sepse shqiptarë dikun po integruar, ajo është degraduar sepse është devijuar, do thot, nga premtimi edhe nga qështja për cilën është inicuar. E, ku po du me arë me këtë qështje? Po du me arë që me gjithë se kemi përfajsus më shumë institucionale dhe politikë. Pra sot kemi deputeta, kemi kryetar komunës, kemi kryetar këshillit nacionale, por shifët qartë që kjo nuk po mjafton për të avancuar drejtët tona. Edhe cila është alternativa? Alternativa është zëri qytetarëve, zëri, domethënë, popullor. Do thotë ne duhet të bindemi se pa e ngrit zërin qytetar, pa e shtyrë këtë çështje nga poshtë, nuk mund me pas rezultat veç me demokraci përfaqësuese, veç me përfaqësuese institucionale. Aq më keq nëse ata nuk janë cilësorë. Aq më keq nëse ata nuk veprojnë në aspektin pozitiv. Prandaj unë mendoj që kjo protestë është jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse duhet të bindën edhe qytetarët, që duke në qëndruar fjetur, edhe duke i alon që këto çështje të mirët vetëm përfaqësuese të tyre, ata që i kanë zgjedhë, nuk na çojnë kohën e duhur. Duhet edhe demokraci direkte, duhet edhe demokraci pjesëmarrëse, duhet qytetarët të jenë aktiv vazhdimisht, sepse atëherë ne duhet të, si shoqëri, domethënë të zgjidhemi për fajsustan, edhe mas 4 vjetëve, na faktikisht të shkojmë të japim edhe një mandat apo ti dënojmë. Ato që duhet të them, është pa pas do thotë këtë shtyrje nga populli poshtë dhe pa e shpreh pakënaqësinë si popull, si qytetar, nuk kena mi përmirësuar drejtët e tona. Është e pamundshme. Në duhet me dalë për kësaj teorie që na kena mi realizu drejtët tona pa presion popullor, natyresht në mënyrë paqësore dhe demokratike, gjithsesi. Po me gjithë atë duhet me pas një presion popullor. Nuk se ti, që 5 vjetë, e tha Zoti Kadriku, 5 vjetë nuk pat protesta, a përmisaj diçka. Kjo është esenca, pavarësisht se kona e ki duhet, do me dhonë kjo shtytja e qytetarëve, shtytja e popullit, për ta përmisuar ato që merë vendime. Prandaj unë eftoj popullatën nesër, që ti bashkangjitët protestës, në një paqësore dhe në një demokratike, jo për shkak që e ka organizuar VL-ja, apo që e përkrajnë organizatët kjo qeveritare. Nuk duhet më ndërlidh këtu me emrin, mbi emrin e personit që pe organizon. Por gjitha personet dhe qytetarë që pajtohen me kërkesët, e protestës, unë mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme me marë pjesë protestë. Prandaj, a pajtoni, apo nuk pajtoni me ato që e ka parashtrua VL-ja, me diskriminim, a ka këtu diskriminim shtetëror, a nuk ka. Mendoj që çdo qytetar i Preshevës e di që këtu ka diskriminim shtetëror. Prandaj nuk është e pafashme pastaj me qendrën të shtëpisë. Prandaj ato që duhet të mos e shikoni aq shumë se kush po e organizon. Por merrni pjesë edhe mbështetni kërkesat. Pikërisht sigurisht do të flasim në vazhdim zotë Eredini, të flasim për protestën e ditës së nesme. Pse duhet protestoj se shikuesit në numër i madh nuk din thotë OVL po organizon këtë protestë, por nuk din pse duhet protestohet, edhe pse ishte singla e paralajmëruar lidhe me ato që i keni para pa dhe vetë në spotin televiziv, pse duhet protestohet, po sa do pak nëse ka mundësi në shpjegim shkurt lidhe pse duhet ditën e nesme në ora 11 dalin qytetarë të i bashkangjitën protestës. Po, arsye, thëmë, kemi me mi arsye pse nesër apo pse ordart protestohet. Nga fakti se qeveria Serbis e ka militarizu këtë vend. Këtu nuk shef tjetër përveç ushtrisë dhe policisë edhe gjendarmërisë. Tjetra, e thënë edhe para folësit, gjitha kompetencat i ka tërheqë nga komuna Preshevës. Kështu që diskriminimi është i skajshëm ndaj kësoj popullate. Por nuk do të harrua premtimet e thënë 5 vite, unë thëmë 15 vite, 15 vite përfaqësuesit tanë trumbetojnë me premtime se do të
ketë drejtën e flamurit, drejtën e arsimit, drejtën e shëndetësis, drejtën e këti popli i cili i takon. Çdo populli në botën e civilizuar. Këto asnjëna nga këto sot populli i Kosovës lindore nuk e gëzon. Duhet sëmë se mëkatët, gjënahët, më të mëla që janë duke i bo, janë ata që morën votën e poplit, morën besimin e poplit. Dhe këto janë të padërushme, që ndrojmë indiferent, largë, dhe ku e thanë edhe ma parë, të rrimë në shtëpi, edhe të komentojmë se dikush nuk qenë nga të punë. Me vetë faktin se heshtja nuk zgjidh problemet. Duhet protestojmë, duhet kërkojmë zgjidhje. Kosova lindore, populli i Kosovës lindore kërkon zgjidhje. Zgjidhje jo të përkohshme, po kërkon zgjidhje të përhershme. Dhe këto për detyrë i kanë institucionet tona. Institucionet tona nuk bojnë asgjë tjetër përveç ndërgjeshmërit ndaj qeverisë Beogradit. Dhe këto e kanë dëshmue edhe së fundi ku edhe zëtri Ragmi Mustafa pas gjithë këtyre dështimeve që edhe padrejtësive që ju bo, kësojnë popullate, aj edhe e lavdroj, edhe dekoroj kryeministin sërb të Sërbisë. Në anën tjetër, nuk do të harrua, kemi her një deputet, her dy deputet. Nga këta deputet, edhe vete kanë dëshmua edhe me gojën e vete edhe me deklaratet e tyre se asni herë, asni kërkes e tyre nuk ka kaluar në kuvendin e Sërbisë. Atëherë, shtrohet pyetja, pse qenë kanë ata? Por të plotësu dëshirët e veta, intereset e veta edhe asgjë më tepër, kur në anën tjetër kërkohet vota e poplit, do t'i dalin zot, asin vote përse e kanë marrë atë votë, për çfarë mënyre e kanë marrë atë votë, ku i duhet të shërbejnë, popullatës apo Beogradit. Unë në thëmë me plotë të drejtë, çdo kush që zgjidhet, çdo kush që kërkon votë, çdo kush që paguhet në fund fundit, e thëmë troq, ata duhet të shërbim të poplit e jo shërbim të intereseve politike edhe ma gjërë për t'i plësue, ku e thënë edhe folësit ma herët, standardet në bashkimin e Evropian të Sërbisë. Mirë atëre, zëti Kadriu, jemi të protesta për ditën e nesme pse duhet protestojmë, a janë tje gjitha kushtet se vërtet duhet njëse protestojmë, vërtet duhet kërkojmë të drejtët ato që po i mongojnë shqiptarët Lukinës për shefës. Ekzistojnë, do të thosha, 1100 arsye që do duhet pa tjetër të organizojnë dhe të organizojnë shqiptarët në këtë pjesë të Kosovës lindore, sepse janë të diskriminuar në çdo aspekt, vritën, arrestohen, burgosën, i heket lapidari, edhe në i heshme. Protesta është një formë e reagimit të në mënyrë publike, edhe gjithkun në botën e civilizuar organizohen protesta edhe për gjëra shumë më të vogla, shumë më të parancishme se sa këto që kanë të bëjnë me ne këtu në këtë pjesë të Kosovës lindore. Prandaj, edhe në popull ekziston një thënje, kur qanë fëmija, nana e merë me qetësue. Kjo do të thotë se pa tjetër duhet të protestohet. Unë jam shumë i sigurë që populli jonë e ka dëshmu vetën edhe në referendum, por edhe
me ushtrinë e UÇPMB-s se e don lirin, e don barazin, edhe se nesra do të dalin në mënyrë ma masive. Mi të regue se nuk hekmi dorë fare nga kërkesa tona legjitime se na jemi një popull që duhet të gëzojmë drejtat. Për shkak analogjisë, për shembull, sërbët atje janë shtetë në miniaturë, në Kosovë, shqiptarët këtu gëzojnë kurfar drejta. Prandaj, a duhet argument më të fuqishëm se kjo, se neve na kërcnoa substanca kombëtare, sot jemi nesra pyetja ku do të jemi, dha do të jemi, edhe me neglishencën e partive politike, përja bën me dije, po edhe qeverisë sërbise, na për shembë gëzojmë drejta, gëzojmë liri, s'kemi nevoj mu ngritë në protesta, edhe se protestat nuk janë zgjidhe si pas dikujtë nga faktori politik, me gjithë që protestat janë ato që e nxisin zgjidhen gjithkund edhe në shtetet ma demokratike të Evropës qendrore. Prandaj, unë i apeloj popullatës që nesra në mënyrë sa ma masive të dalin se me këto e përkrahen, jo vetëm protestën, por e dëshmojnë se dojnë liri, dojnë barabarsi dhe se din me mendue. Unë kam mendim të prerë se populli shqiptar gjithmonë është dëshmue. Prandaj, edhe në këtë rast, unë jam shumë i sigurë se shqiptarët në këtë trev nesra do t'i thonjë Serbia stop diskriminimit, stop vrasjes, stop arrestimeve, në kthehet lapidari, pusbrazët, pjesa lindore e Kosovës, për shembë, rreth 25.000 qytetarë të zonës toksore janë shpërngul, mbi 500 ish ushtarë turqe për më bës, i kanë lishu këto troje, vërtyte në denë në Evropën përëndimore, a është ngritë zëri ndaj gjithë këtyre padrisive që na bënë Serbia. Prandaj, arsyja e protestës është shumë e fuqishme nëse populli e përkra. Unë thashe edhe disa herë më parë se populli do të na përkra, edhe na kemi besim popull, se populli din me mendue, nuk është vetëm instrument i partive politike me dalë zgjedhje, me votu e tjera, tjera, por edhe kur ka nevoj, din mi thonë, stop edhe diskriminimit. Këto e ka dëshmu historikisht, edhe thash referendum me 97%, edhe në luftën e UÇPMB-s, prandaj populli do ta thot fjalën e vetë, do të reagon ashtu që shdi edhe mundet, edhe unë e përshëndes për zemërsisht edhe nesra do të takomi para komunës. Mirë, atëre, zëtë Arifi, gjitha këto që i thamë para folësit, a mendoni se përveç që kemi një diskriminim nga nivelli qëndror, sa po indimon në edhe nivelli lokal ati në diskriminim, edhe a është thuse një paralele zbashku sa po diskriminomi nga nivelli qëndror, atë që edhe po diskriminomi nga nivelli lokal. Të ndërlidhe me profesorin, thuse se bota ndërkomtare reagon atje ku alarmohet gjendja. Që nga pluralizmi, që nga dita kur na fillum të paraqitemi me subjektet tona politike, asë vetë më nëherë organizimi për me subjekte politike, faktorit politik, leadershipit, nuk u alarmu. Po të nalëmi pak të ekonomia, unë që ta shtuarë, në mesion këtu me makinën teme, mu dashtë mu nalë në rrungë, ku mjep
se pushteti lokal pat me drejt kur e ngushtoi rrugën nga kuvendi komunal të Erte Pazari ose pat të drejt kur e zhënoi para 2-3 viteve. Nuk mundet me pas të dy herë të mirë. Boni disa policë rrugorë të shku për cërotic, mas një vjeti i heki, keq menaxhim, i dhatë netër shumë para për mi shtrukë dhe për mi herë. Isha nalte nga vitet 90-a më preshev ndodhi referendumi. Për fatë mirë, sonë të njëm edhe krasë me profesorin e ndërum këto, cilin e organizoj popull i Luginës Preshevës, jo subjektet politike. Profesorin nuk ka qenë kur antari subjektet politike në Preshevë. Vitin 2001 u qfaqë, ushtria shlimtare Preshevë, Janos Medveqë, tani i kara shorti, Zotit Haredini tjetë, kryetari u vëllës, dje ka qenë dukës tjetër, nesër ka me qenë dukës tjetër, e kanë ngulfat punën edhe veprimet e ushtrisë tonë, mu subjektet politike në Preshevë. Vitin 2010, çfaqet shkolla Shqipe e nivelit lartë. Unë aty pata isha, kisha fat, isha shumë i nderuar, isha drejtori ekzekutiv një vjetë e gjysë. Kisha punësuar dy kryetarë të komunave, që sot janë Preshevës dhe Dujanocit, ishin nivelin asistentit, ndikun që të ngulfatët edhe ndriqimi i hapjes dhe i mbylljes të universitetit, gjytën gurin e mshehën dorën, me dokumentacion, me dëshmi materiale që kanë bërë veprimet të tila. Është e patjetërsueshme një organizim i qytetarëve të gjitha nivellet, të gjitha strukturat, gjitha profesionet, që nga sot, protesta e nesërme është vetëm hapi parë se në qytetin e Preshevës nuk ka të ndalur dhe nuk do të presmi nga organizimi politik për mes subjektiv politike për ne të realizojmë gjanat e tona. Po ndërlidhe më herët me Zotin Kamberi, i pari shtëpisë nuk është gjithmonë vlera komplet shtëpisë. Si nuk është i pari lagjës, vlera e komplet një lagjës e një mahalle. Qysh nuk është i pari qytetit, vlera dhe ajtë shka e qetën pa të mirën e gjithë qytetarëve të Luginës. Do të dalin njerës, njesën protest, pavarësisht qysh me ndonë i pari shtëpisë, pavarësisht se si ka me mendu i pari lagjës, për të mira dhe veta personale. Dhe pa vërsisht që shme ndoni pari qytetit, ka me dalë për nevojat e tona, tjanismit, marmi, frim, shlir, që shë meritoj. Por nivelli i shkalla që shteti i Serbis, po i diskriminon shqiptarët, sa po diskriminomi realisht edhe nga nivelli lokalit? Unë, nëse më drejtohet pyetën mua, po pikërisht po për ju. Nëse më drejtohet pyetën mua, unë e shoh defektin në pushtetin lokal. Me vite e shoh pushtetin, duhet gjendja të alarmohet nga poshtë lart. Pushtetarët e tan vitet e fundit alarmojnë në Prishtinën zyrtare, në Tiranën zyrtare se nuk e kemi përkrahjen e tyre. Unë e bëj një pyetje, a ekziston nga cili të subjekt politik Lugin Preshevës? Pa ludojnë Medveç, Bjanos dhe Preshevë. Vetëm një projekt i drejtum në Prishtinë dhe në Tiranë, të cilin Prishtina ose Tirana nuk e kanë përkra, ose nuk e kanë marrë në shqyrtim. Vetëm të vetëmi një projekt që ku drejtu po shteti lokal në drejtim të zyrtares Tiranë ose në Prishtinë. Defekti është mund po shtetin lokal. Pa asë një iniciativ, pa asë një nismë për të mirë komptare të trevës tonë. Mos të flasë për situatën në Arsim, mos flasë për situatën në gjyqësi, në drejtësi, në kulturë, në shëndetësi. Jënë të shumë të ditura për qdo qytetarë sot të trevës tonë. Zoti Kamberi, ky diskriminim, që po flasim për diskriminimin, protesta, dita e nesme është stop diskriminimit nga nivelli qendror, po ashtu edhe nivelli lokal, se nuk do të thotë si jemi diskriminum vetëm se nga pushteti qendror, e pushteti lokal është duke në ladhatu. Por, do më thënë, një të navaz është duke vazhdu edhe po shtetit lokal. Nuk mund të amnestoj. Jo, më ndaj që problemë është dështë edhe pak ma i thellë se kjo.
Mendoj që e para, ato që ne jemi të shtypur dhe diskriminum nga Beogradi, më mendoj që si cili qytetar e ti. Pikrisht. Kjo është më rëndësi më kuptu. Po, e dyta, unë mendoj që me gjithë këtë diskriminim edhe këtë shtypje të Beogradit, Serbia po e ka për krajën e bashkësisë ndërkombëtare. Tho, sot Vučić është në Washington, e ka taku Bajdenin, e ka taku Kerrin. E, tash po du më pastaj këthejna, që unë mendoj se cilët janë arsyet. E tretët, do thot, me gjithë që më ngonë iniciativet lokalit, pushtetit lokal, mendoj që jemi të harrum, do thot, edhe nga Prishtina edhe nga Tirana, zyrtare. Ose nëse sjemi në të harrum, që unë mendoj që jemi të harrum, s'paku Prishtina dhe Tirana, zyrtare, nuk janë as pjesërisht angazhuar sa angazhohet Serbia për Serb-Kosovë. Për dhe njësa Serbia, po bon, dhe me dhonë asociacion atje, edhe do thotë Serbia është, ka projekt caktum, në me dhonë e disë që ka dëshiron për Serb-Kosovë, ne nuk jemi një atje nivel. Pra ndaj mendoj që është kjo rëndësishme më kuptu. Edhe e treta, mendoj që jemi jash zakonisht keq përfajsum. Dhe nga përfajsus të anë lokal, edhe në këtë rast nëse e morëmi me Imafel, unë mendoj që nune nuk kam pa qytetarën Preshev, që u pajtu që kryetari Preshev si ka dhonë minjoj kryeministit Vučić. Ju nëse e keni pa dikon që ka thonë që është në regull kjo çështje, ju të regoni, unë nuk kam pa. Unë me qindra njerës kom taku të pushtetit, që janë pjesë partive në pushtet, që më ka thonë biset private, që nuk pajtonë me këtë çështje. E tash, a i pëse s'del me protestu për 1 milion arsye në esër, ajo është në tishka tjetër. I ka, janë arsye, kjo të regonë që asata nuk janë të lirë. Na nuk jena të lirë si shoqëni kolektive, si komp, si komunitet këtu, por njerëz nuk janë të lirë si individ, si ndonjë parti sa i zbuzon me dorë pikë kryetore. Edhe pse pajtohet me kërkesat e OVL-s. Do thot nesër ose del në protestë je kundër mirënjohjes, edhe kundër diskriminimit në Beogradit, ose nëse s'del ti po pajtohesh, ti je për mirënjohje. Ti ç'kjo është? A pajtohesh se ka diskriminim, as pajtohesh, nëse ka diskriminim, hajde në protestë. Nëse pajtohesh me mirënjohjen, mos e janë protestë. Po nëse s'pajtohesh me mirënjohjen, hajde në protestë. S'është të thirë asë një parti politike, nga ka thirë o vëlloja. Adi nëse e ki problemin, kush për thirë. Po ato ku përdu më këthi, unë mendoj që është një problem, është pafuqia. Mendojnë pafuqia e mbrëndshme? Pafuqia jonë si komunitet, në me thonë si kolektiv këtu në Lugin Preshevës, na u ka rritë pafuqia. Do të pse na u ka rritë pafuqia? Sepse ato përdu më ndëllirë që e tha dhe profesori marë. I kiti përfajsus të 15 vjetë. Ska rezultat. Ska rezultat. As të realizun referendumin, as të realizun, në me dhonë, ato që u qujtë marveshja kunqurit, as të realizun autonomi, rezultatet jënë zero. Nuk ka rezultat. Në me dhonë, njerës kanë hub besimin të politikanë dhe tyre që kanë me realizu dishka. Po pastaj që kanë dohë. Edhe kanë hub besimin, as hub besit bojnë protesta, apo realizojnë dishka. Dhe thotë edhe, kjo është. Sepse u bo një protest, u bo dy, të në dikur 5 vjetë së bënën, po kësë po jebë rezultat. Po ajo që parashtrohet si nën pyjtje bastaj, po cilë orë zgjidhja? Do thot, une nuk di që ka qëtër alternativë, nëse nuk e ngrit mizërin, që e tha Nazmija maherët, nuk ka mundësi ndryshe, kjo atëre e vjen me një situatë dorëzime ti. Nuk po mujmë me përgjo, politikanë të nësë po bëjmë përgjo, protestas po jep rezultate, apo po përgjo, edhe që dhe në të mija duhet me shku në shpime në ejtë dhe me fletë, mësë po bëjmë dishka. Kjo nuk është zgjidhja për medalë për kësaj situate, zgjidhja është për shemë me reagume. Kjo është reagimi. Unë e di që ne asë protesta nuk kam e një zgjidh probleme, se dykush më thanë nëse protestone e keni mi zgjidh, këta si kanë zgjidh 15 vjetë, ti po bret me një protest mi zgjidh na, nuk i zgjidh me asna. Po e ngritë zërin, ne asë rëdel lajme, për shembull që qytetarët e Preshevës janë të pakënaqur me ndjenjën. Kjo është una udhash për momentin. Për momentin Vučićin bashkësi ndërkombëtare, Bruksel, ku shkojsh ka po ena pozitiv mu. Pikërisht. A unë na duhet mi tregu bodës që Serbi Vučići më rend është skifter. Po jashtë është pul. Ai me ndërkombëtar po paraqitet pozitiv, me ndërkombëtar po paraqitet që është i mirë, a këtu neve më rend apo na hiq gërbaç. Jo vetëm neve, po edhe opozitën Serbi po i gërbaç. Ajo është të e bo këtë Sërbijën Vučić. Po shka pëndodh, me këtë këto shka pëndodh, a i po mërë pojnë a pozitiv. E na në duhet me ka dzu bodës, se s'po mjafton, që e thonë Azmija. A i deputetin parlamentë Sërbijës, këtë kryetari komunës këto, a i kryetari këshilë nacional atje, këtë këta,
Nuk po mjaftojnë për me thonë që Serbia neve po na shkel drejtën. Cila është zgjidhja? Zgjidhja është na si popull mjafton në shtytje. Po kjo nuk mjafton me nesër. Unë jam dakord, sigurisht. Duhet me vazhdu kjo. Ma që këta s'po e bojnë punën për shka janë të mandatum, se këta janë të mandatum për këtë punë. Dikush i ka zgjedhur këta më mbrojt interesat tona, jo më dhon mirë njohë Vučićit. Sa ditë që i ka dhon mirë njohë Vučićit, popullin nuk ka dalë me prit Vučićit. Populli i tregoj që nuk është për më dhon mirë njohë. A i ka dhon si kryetar dhe si person vetë. Pra ndaj populli duhet me dalë mi ka zdu që na, ti e ki dhon, po ti ki ka bu. Edhe mi ka zdu Serbijës, tu nuk jetu i respektu drejtë dhe shqiptare. Po zgjidhja tjetër që me ngritë çështjen, me dalë, da shta dalë mi njësër 1000 vetë, da shta dalë mi 5000, nuk e di. Po nuk më mjaftonë me. Mustamari njerë që na po zgjidhme diçka njësër, pe zgjidhme çështjen e Luginës. Po nëse s'ndodhë kjo, as nuk e shtymë, hajde ta shtymë, hajde të dalë mi në protesta njësër. Hajde shqyrë që e ka njësë dikush. E të na dikur ma mu, po këto janë ato hapët. Këto janë ato hapët që duhet më ndërmarë. Jo se jo, po i lojmë këta këshire ku përna qonjë. Që ku përna qonjë? Po. Atëherë për të vazhduar emisionin, ne do të luje regjisë të shkojmë me një blok publicitar dhe pikërisht edhe spoti që është para me të ftuarit për bisedën e më tutjeshme lidhë me aktivitetin e ditës së nesme dhe pse duhet protestojmë nesër. Protest gjithë popullore. Organizata e veteranëve të luftës së ushtrisë lirimtare për Preshev, Bujanos dhe Medveq me shoqërinë civile organizojnë protest gjithë popullore. Protesta mbahet më 18 shtator, ditë brenda me fillim nga ora 11. Marshi fillon nga shkolla mesme për në qendër tek sheshi i dëshmorëve. Ndal dhunën dhe kërcënimin. Ndal arrestime, kthe lapidarin. Ndal dëbimin. Ndal proceset e munduara dhe duam libra Shqip. Protesta do t'i drejtojë qeverisë së Serbisë me moton, ndal dëbimin, dhunën dhe diskriminimin dhe shqiptarëve autokton të Kosovës lindore. Organizata e veteranëve të luftës së ushtrisë lirimtare për Preshev, Bujanos dhe Medveq fton të gjithë popullatin që t'i bashkangjiten nga kësaj proteste, e cila do të mbahet të premte në ora 11. Mirëmbrëma shikuesit e nderuar, jemi rikthyer përsëri në studio për të biseduar lidhe me rrjedhën e protestës së ditës së nesme. Gjatë këtyre minutave në vazhdim do të flasim për pikërisht si do të jetë dita e nesme dhe si është para pa zotë Redini, pa humbur kohë, po të flasim lidhe me mund na shpjegoni se si është para pa dita e nesme, organizimi i kësaj proteste, si do të fillojë, ku do të fillojë dhe si do të përfundojë gjithë kjo. Kjo organizim që është para pa gjatë ditës së nesme. Po, si edhe u paralajmërua edhe në programin ton, nesër në ora 11, do të bëmi në vendin e quajtur të shkolla fillore, poshtë, dhe nga aty do të pasoj marshi deri në qendër të Preshevës sheshi dëshmorëve dhe nga aty do të dalim me kërkesat tona, me programin ton i cili do të paraqitet para popullatës. Kështu që edhe një herë ftoj të gjithë qytetarët, vëllezërit, motrat tona të dalin në protesta për të protestuar kundër pardesive, e cila është prezente në vendin tonë. Zoti, faleminderit, zoti Kadriu, protesta e ditës së nesme është një protestë që po paraqitet një pakënaqësi e qytetarëve. A mendoni se kjo edhe qytetarët do t'i përgjigjen masovikisht kësaj se i
me një fjallë, nështë edhe mund të thojmë, ma thjesht, i ka të hunda kjo padjetësi, gjithdo ditë që i bëhet qytetarve. Po sigurisht se kështu është se vetësat neve na kërsnohet substanca kontare, ma kështë se tash zdi kur mund të jemi. Për shembo, zbrazja, spastrimi etnik, një numër kërgja i madhë i popullatës, ka ik, po ik, vazhdimisht, si kurse lumi, e na nuk e shofmi të arsyshme me dalën protesta. Prandaj, protestat mund të apërmisojnë, vetë fakti se po e paraqet se ki gjendjen tensionuar, të je i rrezikuar, pa tjetër, ose me prenu fatin e Sanxhakut Nishi që erë dërë të spastrimi etnik, ishim deri të Mollëkuqe, Nish, Leskovcë, Kurshumli, Masoricë, Vranj e tjera, i humbëm tash, e humbëm edhe Medvegjën tash është në rend Preshjeva, Bujanoci. Prandaj, nga kjo, po shifët tjartë se Serbia e ka strategjinë e caktuar, dënë spastrimin etnik, ana me neglijencën, me pasivitetin, po sigurisht të partive politike. Që apo ndimojnë edhe partitë politike për me realizu atë qëllim që Serbia ka? Pikrisht, ato përndimojnë edhe ato jashtë zakonisht shumë, pse nuk dojnë me tërbulu ujin fare. Prandaj, u shtru pyetja këtu se çka po bën faktori kombëtar Prishtinë e Tiranë. Po kur na këtu heshtim, kur na nuk kundërshtojmë, nuk dalmi protesta, qysh mund del Tirana e Prishtina me na përkra se këta dojnë liri, dojnë drejta si gjdo grupë etnikë në Evropë tjera, prandaj, mire kemi edhe kështu pra po vazhdo në vazi i Serbisë me këto për i kontribuojnë këto edhe spastrimit etnik. Serbia po e vazhdo në rrugën se ajo e ka caktuar strategjin don spastrimin dhe don teritorin me këto e bon edhe ja bon me dije shqiptarve se nuk ka nevoj për shqiptar, po ka nevoj për teritor. Këto po realizon nësaj e të neglijencës, pasivitetit e tjera. Të marim, për shembo, këtu në këto komuna Preshjeve Bujanoci, gjatë luftës në Kosovë edhe luftës u QPMB-s janë vra 25-6 shqiptar të pafajshëm. Në mesin e tyre është vra edhe Ridvan Tjazimi, alias komandant Leshi, edhe ate me datën 4 maj, vetëm 3-4 ditë basë asaj marveshër skunqullit ashtu qujtër, edhe normal Ridvan Tjazimi ishte krye negociator i bisedove me Beogradin edhe faktorin e jashtëm, po ishte edhe komandant ne, ose kjo trev ka pas një 8-9 deputet. A ka ndodhë dhe njëherë ndë një deputet edhe kjo aktual i sodit të qohet në atë parlament të Serbis edhe të kërkon me gjitho kusht zbardhje në vrasës, jo vetëm Ridvan Tjazimi për të gjitha ato vrasë që e nënkryje. Këtu vradhe një biznismen, respektivisht u kidnapua një biznismen i sukseshëm, po edhe për to, bile se kam pa të arsyshme as me organizu protest. Prandaj, neve në një mënyrë rëse tjetër, për na përsëritet ajo prale e një shkrimtarit Frances Lafontenit, kur ujku e kishte ngrënë deri në gjysmë, edhe, thot, ishala zot, jam në ndër. Edhe na, momentin të cilin aktualisht e kemi
duhet pa tjetër ta radikalizojmë situatën politike në Prishtinë, se vetëm kështu mund të realizojmë të drejta, jo me atë mos me atërblu ujen Serbijës që shpo vazhdojnë partit politike. Prandaj, duhet të ndrojnë këtë taktik pasivitetit edhe neglijencës partit politike, por fatë keqë këto se bojnë do të, prandaj i vjen rendi edhe OVL-e me organizu me shoqatat tjera protest. Prandaj, kjo është një përgjegjësi morale, por edhe kombëtare, se është momenti fundit. Populli këto do të çmojë edhe me pjesëmarrjen e ti në protest nesër, edhe do t'i tregoj, ose do t'ja drejtoj mesajin se kjo tokë ka qenë den bapaden e shqiptarve, edhe na do do pa tjeta të jemi këtu të lirë, të barabartë, po se me këto qësh edhe thash edhe njëherë, apo dyherë, apo edhe ma shumë, referendumi na obligon, po kjo neglijencë e subjekteve politike ka ndiku drejt për drejt edhe në dalin në sjen të rive, ju qasën arme, luftun, e tjera, tjera, ndolle, e qka ndolle, po nësaj të ushtarve, të u që përmë bëja, e ngriti qështjen e luginës të ashtu qytër. Prandaj, edhe donacione që po vinë këtu, që po mburën këta pushtetartë, janë rezultat i luftës, i sakrificës, se duhet në një mënyrë me përmisu e gjendjen bëles pako një infrastrukturë. Evropa nuk mund dimon nëse na nuk bojmë punë edhe nuk vepruajmë. Nuk i krymë detyrat ato që duhet. Absolutisht. Sigurisht. Mirë, Zëtë Arifi, në pankllatën që është paralajmëruar protesta, thotë ndalë dubimin, ndalë këthimin e lapidarit, gjitha këto, sa mund të janë realitet të realizosh me këto në këtë protest që po kërkohen nga niveli që nërë nga shteti Serbisë, këto të jetësohen. Ko e dim që kemi është bërë një vlerësimi popullatës, shqiptarët e Luginës kanë bojkotuar regjistrimin e popullatës dhe kemi një vlerësim të popullatës që nga 45.000, 29.000 tash kanë betë shqiptarët e Luginës. Si vlerësohet kjo në këtë rast shqiptarët duhen protestojnë, në vetëm se me protesta mendojnë që ti realizojnë të drejtët e tyre, a në nën tjetër qeveria, pushteti lokal, po vazhdo në të vazin e vjetë. Kisha me thonë se ditën e nesërme vlerat e ajsë kujtë nuk godzojnë tullen. Preshevarët, qytetari Preshevës, me shekuj ka ditë të marë rrugën e duhur, ka qenë prezent në në qëto progresivitet. Nëse pushteti lokal që të është i paftë për të vepru, nuk ka me pas forcë me në ndonë neve, për të vepru pozitivisht. Kras mungesës po më do të ndërlidhe me aktin e fundit edhe pushtetit lokal, këtë rast kryetarit komunës. Nuk isha dasht të merë me te, ja që jam i obligum. Kras mungesave të liris, kras mungesave dhe defekte në ekonomi, në shëndetësi, në arsim, në kultur, ardhja kryeministrit vendit në Prishtinë o këndasht më mirë prit. Ja këdhon mirë njohjen, nuk është e keqja, po mos të kishmi pas në 1.100 defekte në Prishtinë. Kryetari komunës o këndasht një rimor kjo, me dokumentacion edhe mi paraqit të gjitha defektet që balafaqohet qytetari i Trevës me decenje. Edhe aj, duke i anashkalu këto, duke qenë shumë servil para pushtetit qendror, të gjitha këto janë është kalën e lënmone dhe si dhe sukur më konë situata shumë regull në Prishtinë, ja kërë i ministrit një njohës për 15 minuta mirë që erë dhe mirë që shkohë. O defekti komplet të
vetë të pushtetit lokal të na. Çfarë duhet ndërmjetet në këtë rast kur e dim? Këto jemi të ndërmarr. Jo, është identifiku, problemi është identifiku, po shiva se është defekti te pushteti lokal. Çfarë duhet ndërmjetet? A mjafton vetëm se me protest apo duhet më tepër se protest? Herën e parë kur pata elaboratin thash se protesta nesër më është hapi par i diçka çka qytetari Prishevës ka me ndërmarr. Kështu që nga dita e nesërme fillojnë aktivitetet që s'kan me pas ndaluna për t'i vunë në pa, para do tot, faktorit. Do tot, nga dita e nesërme fillon një epokë e re për zgjidhjen e problemeve që shqiptarët janë çdo ditë të u ballafaqu me këto probleme. Nuk do ta, një iniciativa, po një... E thallë Belzimi Maret, nuk do ta zgjidhme na problemin, po do ta mojmë të në sipërfaqe, do ta vëmë në pa edhe faktorit ndërkombëtar. Edhe Tiranës, edhe Prishtinës, edhe Beogradit, se në trevën tonë, krajinën tonë, shumë çka nuk është në rregull. Do thotë kërkojnë zgjidhje. Atë çka nuk mundet me bëu pushteti lokal, duke kshyer vetëm interesat e veta familjare, mundem me marrë edhe shembull, arsimin sot e ki katastrofën për shembull. Po shkove te shtëpia e shëndetit, ku është praksa e përgjithshme, nuk do men se shihet se ju ka kry bo pun dukuj që merat me prodhimin e dyrëve dritarëve të plastikës. Atë shumë ka aty dyrë dritarëve të plastikës, ju ka ndresh dukur tereni për me fitu. Gjendën e njëtë e kinë shkollën e mesme teknike. Po shtetit lokal e mënon drejtora pa pregadite profesionale, për shkak se ai ka forcë dëvotës me a kry po shtetit lokal ma shumë se 200-300 vota. Në kompenzim, drejtori shkollav e mënon vendet punës edhe me gjimnaz pa pik fakulteti. Kjo katastrofa jonë edhe prodhojnë kuantitet. Okay. Të gjitha këto do t'i vejmë në pa nga dita e nesërme, hap pas hapi, gjdo mëngjes, gjdo mbramje. Mirë. Zëti Kamberi, dita e nesërme është sigurisht për shqiptarët e Luginës Prishevës, por pikrisht edhe për Prishevën, se po organizohet një protest për paraqit paknësit, paraqit problemet që shqiptarë po balafaqonë gjdo ditë. Edhe në singlen e paralajmërimit protestës, thot, ndalë dëbimin e qytetarve, me këthimi lapidarit, dëmë thonë, bërgosja, për gjitha këto, a mendoni se me këtë po fillon një iniciativ për t'i parandalu, po edhe normal për t'i sugjeru edhe nivelin, përveç qëndrojë edhe lokal që të vedisohen se çfarë jam duke bërë. Ja, unë mendoj që problemin e kemi me jetësu kërkesët. Së mendoj që Lugina Prishevës ka lënguar nga mungesa e kërkesa. Por realisht, e thamë maherët, rezultatet mungojnë. Pra ndaj, më mendoj e thashtë maherët që protesta është diçka që mund të ashty që është qimë përpara. Sepse po e pat, na jemi me një proces të rëndësishëm aktualisht, sepse jemi me një proces ku ky shtet ka shumë gjasa të hynë e Evropë shumë shpejt, në bashkimin e Europian. Shumë shpejt, nështë a ishke lapsus, po brenda 5 viteve të arshme, nështë varsisht që ishe i referohme i kohës. Dhe kjo është një proces të cilën ne do sot jemi duke e humbur. Se edhe në këtë proces të antarësimit të Serbijës, bashkimin e Europian, ne s'po përfitojmë kur qohë. Qka du të thëmë me këto? Ne nuk përfitum realisht esencen edhe mas luftë të sushrije shqimtarët për Shqeos, Bjanusës dhe Medi. Sot edhe lufta neve nuk nësjoli ato që apusinojnë. Se këshyre, na mërë e kom një varë përshqipje që ka një jartë e ne, po harrohet mërë e se cilë o qëllimi jo, cilë o sënimi jo në kolektiv. Për ato, du të më ju rikëthuj platformave, kërkesave që i kemi pasur, që nga viti 90. Edhe po i pa rezultatet, jom shumë të vogla. Pra ne nuk përfituma realisht esensën, as nga lufta, sepse ne morëm premtime, do sot, po flasë ne, po flasë për ata që kanë qenë përgjës, po si do që tjetë, ne asë nga përfundimi luftës, nuk e morëm ato, se për çka u premtu, nuk e morëm ato, asë nga rënja Miloševićit, në atë të ashtu quajturin proces demokratizimit Serbis, nuk morëm ato që po e sinojmë, ma shumë të drejta, që është do shkjo mu më përkufizu, a autonomi, të politike teritoriale, a bashkim me Kosovë, mu më po flasë në aspekt përgjëshëm, ma shumë të drejta. Sigurisht. Nuk përfitum nga procese i dialogut për pavarësinë e Kosovës, nuk përfitum.
Nuk po përfitojmë sot nga dialogu i Brukselit. Edhe nuk jena të përfitu edhe nga procesi i aderimit Serbisë në bashkimin Europian. Qka po du me të me të? Në duhet me gjithë mekanizmët, metodat, të cilët ne mund të jetësojmë drejtat tonë. Ti e ki për avni java, so, ata kanë shpallë asociacion këtu. Pikrisht për asociacion. Ja, po du me të ndërlirë. Ha shpallë. U kry. Shkun të shpia me fletë. U kry. Ska jetësim. Ska zbatim. Ky u problemi. Ato po dhëmë që protesta e nesërme duhet mu pa ashtu si qështë që është pozitive. Sepse edhe përfajsus politik, të cilët ne pak a shumë për të akordohemi, që nuk janë të e kry punën për shka një mandatu, ne po jashtrojmë terenin që nesër aj, me pas do me thonë kredit edhe kapital politik, te vendim marsit, mi thonë që kjo popull nuk është i knaqër. Pra ndaj vend se me pa protestën si diçka negative, protestët duhet më pas si diçka pozitive, sepse zëri qytetar i ndimon zërit institucional. Një politikan i cili e ka një popull aktiv, hajnë në tavolinë aty, te vendim marsit aje ka ma letë, se thotë, ej, mu popullata, po më kërkom drejta. Se ti sa më kuptonë, adhe kjo është shumë rëndësive, tashtë, të qështë a mirë njohës, unë si kom faj ati pëse ka do mirë njohës. A i ka gabu. A i du të me kuptu që ka gabu, a i s'po e kuptonë, a i po vazhdo. Nas po i thomi ati, nas jena të i thomë kretarit komunës, ku e di unë e shkash tash. Ka gabu. Na jena të i thomë që nas po pajtomi ma ato që a i ki bërë ti, edhe kjo është demokratike, me buse mërë një këtë punë, dhe se është logike kjo punë. A pajto është ima ato që i ka do minjohë. Hajde, gjema një njërë që pajto. Pra ndaj është këtë qështje. Mendoj që zëri qytetari, i jep forcë politikës, i jep forcë institucionit, i jep forcë, do me thonë, liderit politikë. A ma edhe i jep kahjeve? Përveç se i jep me fuqi, na duhet me dhonë edhe kahje. A qëfar duhet bëtë? Na nesër përdoj me dhonë fuqi politikës shqiptare, na përdoj me dhonë fuqi. Popullata shqiptare po kërkon drejta, këtu është diskriminuar. Ama edhe punojmë i kallzu kahjen ka është. Po çfarë nëse kahja nuk është në rregull? Nëse nuk e mban kahjen, çfarë duhet bëhet atëherë? Po nuk ka tjetër mundësi përveç se me ngri zërin qytetar, e tha edhe Gazmendi më herë. Aktivitet politik më. Duhet me dal pik konceptit të individualizmit. Pse nesër në qytet, cili është problemi në qytetarit Preshevës, nesër më vonë 2 orë për një protestë jetës vet. Vetëm 2 orë janë. Vesh me dalë, 2 orë, me arë, me ovëllojmë, bashkë, me neve, me hesë gjatë marshit që ka para po organizatorit, me në dëgju kërkjesët politike dhe me vazhdu jetën e vetë. A qatë shtira është me alon 2 orë? Nëse ne nuk fillojmë me alon pak të pjesë jetës tonë, qështjes kolektive, ka uzës kolektive, nuk kena me hesë të porave. Nëse ne vazhdojmë a thu profesore e boni, Nazmija, Gazmendi, Riza, Ragmija, Hyseni, nuk kena me jesë të porë, jena shumë pak në apër të qështu, ne jena pak. Duhet të kolektivizohemi, duhet të bashkohemi, në shtatë dikun nuk pajtohemi, po nëse nuk e bojmë këto, po ne jeve nga ka marë ujim, ne jena të shku të po, shti. Mare ti 60% zanës dhe se pe kryje mbarohet, 60% ma pak zanës ka miratohet sa sot krasu me 3 vjetën, 60% ma. E tha profesori ma erët, u gëzun i fitun zhjevën me dvejtë, jo mërë jo, na jena të e ubi janohet se me dveski fitu, Vučić ka marrë 70%. E ka mytë edhe atë Slobodan Drashkovićin që ka pas parti grupë qytetarë, e ka marrë, e morë së nësëje. 70% i fitu në Vučić i zio, të thukë në fitu në Medveq. Dhe të aftobuze e mobilizu, asa e mobilizu për në fush Kosovë dhe për në Gjilan. Me kjera, me kredin, fundimi vota. Sa vetë pas ka në vetë Medveq. Pi bje votu në spinë Kosovë, edhe subimon nimi vota. Na qështu, jenë të e hubë Bjanoce se qëllimi që e dha profesori. Strategia tash është Bjanoce më rrë. Unë s'po thamë që tash duhet me marë armë nga me luftu. Po duhet me organizuar, më një moment duhet me organizuar, se s'ma bon puna që shpi. Po, urna. Me që këtu u përmende dhe rasti i regjistrimit popullsis. Unë këto e kom edhe nga aspekti profesional, prandaj do doja të them se regjistrimi është pasyr e gjendjes së banorëve në një rajon të caktuar, shtet e tjera, po regjistrimet bëhen çdo 10 vjet. Mirë po, Serbia shkon në ekstremitet dhe e devalvon plotësisht
të gjitha mundësit me tregu e gjendjen faktike të numrit të banorve në këto tri komuna shqiptare. Prandaj, çka? Nuk është e vërtet ajo që regjistrimi 2011-ës dhe më parë se Preshev në qenë kanë 400 e sa banor, më janos një 5-600, më dvegje 700, e tjere është tepër një sakazëm e tër e elitës politike sërbe me qeshtë me neve. Po, qka është këtu esenca? Këtu është esenca se na me rastin e organizimit të referendumit 1-2 mars e kemi pas bërë një informator dhe kemi dalë në sajt të regjistrimit të poposis të vitit 1981 dhe kemi thonë se në Luginën apo në këto tri komuna shqiptare janë mbi 100.000 banor. Nëse sa vite kanë kaluë 1981 deri sot me shkallën e shtimit që ka kjo numër e popullatës të e 200 e sa mi, sërbët në paraqesin mënyrë që sharake se jemi 20.000, jemi kaqa. So për ta relativizue zidhën e problemi, qka po doni ju, jeni pakic e vogël. Po ta, për shembull, në Kosovë janë 3%, në 2 milion 3%, 60.000 banor, edhe janë tash me atë asociacionin shtet në shtet. Po, kurse na nuk kemi kurfar drejta, kurfar lirie, kurfar varabashësie, a me heshtjen e deri tashme e kemi vërtetue, kemi argumentue se na jemi të lirë, se na gëzojmë të drejta, po e tjera, se s'po ngritmi zërin. Prandaj, ekziston një thënje, vox populli, vox dei, zëri popullit, zëri zotit. Ju nesra do ta vërtetoni këtë premis edhe me presencën e juve masive se shqiptarët kanë mundësi, kanë potencial me ndryshu gjendjen edhe bërgzimi tha se nëse me ndojmë me tjenë që përna kanonsët substanca jo vetëm medvegjë, se medvegjë tashmo i ki 200 banuar, po edhe Bjanoci, Nesra, edhe Preshevë. Prandaj, do duhet të mendon këj popull, a këj popull din me mendue, është dëshmue si i denjë, edhe Nesra do të shpre me dignitet, me prezencën e ti në protest. Mirë atër, zëtë Eridini, ku jemi të organizimi protestës si organizator, a keni hasën probleme rreth organizimit, a janë bërë gjitha ato procedurat si paralajmërimi i protestës në institucionet kompetente që duhet që janë disa rregulla, a janë bërë gjitha ato përgatitje që shqiptarët që mos të kenë këtë problem gjatë ditës së nesër. Po, gjitha përgatitjet janë bërë, lajmërimi, njoftimi, ta them, është bërë, plakatët ashtu si edhe është motaja e kësaj proteste. Kur bëhet pyetje, a kemi pas pengesa, sigurisht se po. Në shumë vende publike ku kemi vendosë plakata, janë shkatru, janë hek. E dyta, nesër kanë paralajmëru një ditë të shënimi përvjetorit të bibliotekës. Shënimi përvjetorit të bibliotekës, dhe ku e di unë, pikrisht në kohën dhe terminin të cilin ne kemi paraqit. Kjo letë kuptoj se pushtetarëve apo
përfaqësuesve tanë të cilët janë duke në hodheq, pipengon kjo, kjo protest. Protest, por na apelojmë tek populli mbrap, po a them, se nuk duhet bi në ndikimin e pushtetarve, ndikimin e partive, liderve tëre, po të dalin, si e thana dhe shokt, ma herët ngritin zërin, për vetë vetën, për lirin e vetë, për të mirën e vetë, për të mirën e këti popli, e jo të heshtin dhe ajo që po ndodhë një ditë do tjetë vonë. Prandaj, edhe një herë thamë, gjitha përgatitjet janë bërë, gjitha nivellet, çfarë kërkohet nga ne, presim një pështetje, një ardje, një dalje e gjithë poplit të protestoj kundër qeverisë sërbisë, kundër mashtrimit dhe keshpërdorimit të pushtetit lokal dhe ati qëndror ndaj shqiptarëve. Zoti Gadriu, kjo organizim i kësoj proteste, shifët se ju ka bashkangjitur një numër i madh i organizatave jo qeveritare, sa është, a presin se do tjetë një masivitet më i madh, kur është kjo organizim po bëhet ekskluzivisht vetëm se organizimin e kanë marrë shoqëtarët jo qeveritare, jo partitë politike. Po, vetë fakti që e thëtë se numër kurrej madh i organizatave jo qeveritare po marrin pjesë, tregojnë një sens dhe vizion se na jemi të rrezikuar, se duhet pa tjetër të ngritmi zërin, të jabojmë dije Serbisë, por edhe këtyre pushtetarëve tonë se ne jemi të rrezikuar. Prandaj, ky masovitet i shoqatave është sens, vizion i gjendjes faktike të drejtave, të lirive, të njerëzve në këtë rrev. Prandaj, është shumë me rëndësi se kemi edhe nga kemi përkraje të fuqishme edhe nga bashkësia fetare, po që të ashtë u se di për sfar arsye një prej atyre është dasht me qenë në këtë mision, po ndoshtë e kanë për arsye të ndryshme, po arsye objektive apo subjektive që sosh në mision. Prandaj duhet ta kuptojmë se këta e kuptuan momentin e vullitshëm me ngrit zërin, me protestue, po që për fatkeq partitë politike nuk na bashkuan. Po spaku nuk janë deklarue, po se na i përkrami. Për shembull, edhe në rastin e dhënjes së Mirnjojës, vuçitjet unë e kuptoj tash atë se edhe parti tjera të cilët nuk janë prononsue kundra ati aktit të shëmtuat, po është përkraje. E kam përkraje në një mënyrë. Po, prandaj, edhe këtu është momenti ma i vullitshëm se tash nëse e kuptojnë, a unë besoj se populli ka sens, ka vizion, ka vedije, edhe i kupton gjërat, po dikush duhet mi pri popullit. Populli vetë s'mundet pa ndonjë, pa ndonjë lider, pa ndonjë uhec, etjera, etjera. Prandaj, tash me sajimin e këti grupit, po në krye me ovale, është shansi i fundit me nxit zgjidhjen e problemit. Na për to e kemi pas edhe referendumin, edhe luftën, edhe nuk hekmi dorë nga këto, edhe këta bile edhe në të rezolutën
po që formalisht e ka shti, po për të manipuluar me kërkesat e popullit, me verdiktin e popullit, po populli e ka në zemër dhe nuk hekdoar kur dhe do të jetë po sigurisht edhe nesra në mënyrë masive, në rrugë, në shesh, po t'ja dërgojmë mesazhin e duhur Serbisë se prej se ekziston Serbia gjithmonë ka kry krime, genocid ndaj shqiptarve, na ka deportue në Azi e gjithka, edhe tash nuk lejon se ka ndryshu raportet krejtësisht ndryshe, për para se na ka njohë, s'kena pas as shtet, e sot rrethonat janë shumë ma dvolishme, prandaj populli do të duhet të jetë, edhe unë jam shumë i sigur se popullin do të kemi në përkraje të fuqishme lidhur me realizimin e kërkesave tona. Mirë, atë zëtë Arifi, pasi jemi edhe në fund këti emisioni, do doja të mirja edhe mendimin e juaj njide me organizimin e ditës së nesme, shoqatat jo qeveritare janë organizatorë kësaj proteste, nuk është një shoqat, po ka shumë shoqata që kanë bashkëndit këti organizimi, a presni që njësta do tjetë një masivitet i shqiptarve që do të paraqesin këtë paknësi, ku e dim se se cilë shoqat ka antarët e vetë, edhe sigurit do të arri spaku antarët e vetë të qesë në protest dhe të paraqesin, po sigurisht ka ndoshta dhe mbështetje edhe nga partit politike, edhe pse s'ka deklarime, por qytetarët janë të lirë dhe mund të dalin të paraqesin e t'i bashkangjitet kësaj proteste për paraqit problemat edhe për të kërku drejtët të tonë. Krahas ndikimit që i përmende dhe Zoti Haredinaj, se disa individ kanë tentu për mes njerëzve që kanë qenë këtë ditë në rrjedha ma shumë të organizimit protestave të nesërme, që të ndikojnë negativisht të mos organizohen dhe mos të organizojnë nesër protestat, unë jom prej atyre ndashta që ku marë mës shumë të telefonata, ku mpi kafe me të qytetarët e Prishevës, jemi një lokalitet i vogël ku njihemi mënyrë shoqënore, familjare dhe kemi lokalitet i vogël, njihemi shumë mirë. Është për mirardhje se ku pas shumë takime me njësë jënë të kyqëm në për gjitha partit, cilë të shprehin interesin e madhë të jenë pjesë marës, të jenë nesër të angazhumë me profesionin e vetë në rrjedhat e arshme që t'jenë pjesë e këti nisme që e kanë organizuar e protestë nesër. Kështu që jom, pavarësisht numrit, nuk du të mere me numër, po jom shumë optimist se qytetari Luginës Prishevës do të di me hec, me progresivitetin. Nesër organizatori nuk lyb votë. Nesër organizatori lyb nga qytetari Prishevës të qesen pa para faktorit ndërkomtar realitetin, vetëm realitetin e Luginës. Nuk ka qytetari Luginës që sështë interesum për të qitë në pa realitetin. Po të vazhdojmë kështu si jemi sot, nuk dikë për ka zgjede, kur së më ka interesu. Po në zgjede të arshme kushdo që e merë pushtetin, ma mire ka letandejnë në një karik letavejnë këtu në platon e sheshe ton, s'ka shka hymë të zyria kryetari se nuk ka pushtet. Sot, pozita, kryetarit dhe pushtetit lokal është e gjveshur nga gjithdo dhoj pushteti. Kujna i vinë sot më po kryetar komune, kur këta që ishin nga vitet 90 atëri sot e kanë gjveshur nga gjitha kompetencat e mundshme që do të mi pas një kryetar komune. I di qytetari Prishevës këtu, nuk duhet tani t'ja referojnë. Une i thomë, letë marin guximin, ashtu si e kanë, me karakter dhe njësër t'jenë në sheshin e qytetit pikrisht nga edhe bot nisja, si tha zoti Haredina, nga shkolla fillore ora 11 në ditën e prindit. Zoti Kamberi, jemi në fund këtij emisioni. Çfarë dita e nesërme edhe për Këshillin për Drejtët e Njerëzit, edhe ju jeni bashk organizator që po e ndihmoni në realizimin e kësaj proteste, po e përkrani si Këshill për Drejtët e Njerëzit, po ashtu mendimi juaj për ditën e nesërme.
Ja, sigurisht, ne si këshillë dritave të njerit e kemi mbështet, pasot, organizatorin, këtë rast të volion, por unë mendoj që ajo për fond që është më më rëndësi se sa numrat, nuk se s'po thonë që si unë të rëndësishme numrat, me gjitha të masoviteti protestës e ka dhe ajo pishën e vetë, por unë mendoj që është shumë më rëndësi që nesër, për balë shkollës filore, fizikisht edhe politikisht, është epiqendra e atyre që mendojnë që Serbia këtu po diskriminon, edhe atyre që nuk pajtohen me dhënien e menjëherë ndaj Vučićit. Prandaj nesër simbolikisht, por edhe politikisht, mendoj që ata që të cilët e mbështesin protestën, u ka disa që për shumë arsye nuk mund vinë, më arsye legjitime plotësisht, se kanë njerëz edhe angazhime ndryshme, por mendoj që nesër përballë shkollës janë ata të cilët mendojnë që Serbia po diskriminon. Për balë shkollës, janë ata cilët nuk pajtohen me menjohin e Vučićit. Për balë shkollës, janë organizatorët, organizatë e veteranëve të luftës. Do thot. Kjo është ajo, për shembull, adresa politike, do më ndonë edhe kahja, më ndoj që është ma e drejta në këtë moment. Pra ndaj, më ndoj që kjo është shumë në cilë njerës me kuptu, se në historitë politikës, që e di dhe profesori, përveç politikës ditore, përveç fakti se ku jemi një moment caktun, shumë më rëndësi jetë me qenë në kahjen e duhur. Në ecurinë tanë dhe politike edhe jetësore, por shumë më rëndësi me qenë në kahjen e duhur, në kahjen pozitive dhe progresiste dhe shëshore dhe këmëtare. Pra dhe unë jam i bindë që nesër, që pavarësisht sa njerës darje, unë mendoj që kahja e duhur është me protestu kundër diskriminimit Serbisë edhe me shprej pak nacionën tonë që cilët ne nuk pajtomi me atë minjohi. Të tjerët mund mos të vinë për 1 milion arsye, apo të jenë kundështar, po jam i bindur që jemi rrugën e duhur dhe në kahjen e duhur. Atëherë faleminderit zotë Eridini, për fond të cilët do të jetë mesazhi drejtuar qytetarëve që mendoni se duhet të ftoni të ju bashkangjiten kësaj proteste, sa më masovikisht për të jetë një protest ashtu siç është edhe menduar nga organizatori. Po si ata më dhe tërë këtë emisioni, mesazhi është protesto për të drejtat tua, protesto për padrejtësitë që janë duke na shkelur, mos them me shekuj, por dalim në dekadën fundit. Kështu që edhe njëherë apeloj të gjithë qytetarët pa anime politike, partijake, të dalin edhe të protestojnë. Vetëm më shpresë se dhe t'jenë prezent në të bimin i cili nesër dhe t'organizohet. Atëherë, njësa virë të ndëruar, ju faleminderit që ndatë kohë të jeni pjesë e këti emisioni kushtuar organizimit të protestës për ditën e nesër dhe njëherë. Faleminderit që ndatë kohë. Vetëm edhe një fjali thjesht nëse më mësoshi, protesto se fiton. Dhe gjithë mund ata që kanë protestue, kanë fituar. Nëse i referumi sërve dje në pjesën veriore Mitrovic, Leposavic, Zubin, Podok dhe Zveçan, nësoj të protesteve i ka ardhe edhe ajo asociacione, se për ndryshe zdo të kishin nëse do të qëndronin qështu qëshkina qëndru na deri sot. Mirë atërë, falënderit, misafirët në ndëruar, njërë falënderit, shpreson që do të informomi edhe në gjaditës e nesme se qëfar edhe si do të shkoj rrjeda protestës. Falënderit e njërë. Shukus në ndëruar, ka që kishim kohë për sonde, për biseduar, për organizimin e protestës, për ditën e nesme, edhe Radio Televizioni Aldi gjatë ditës së nesme, do të përcjell këtë aktivitet, edhe sigurisht do t'ju informoj me kohë. Deri në emisione e radhës, natën e mirë dhe mirë mbeqi.